Do ndalemi të këto zhvillime të politikës së ditës së sotme, më është bashkuar në studio dhe zoti Frok Çupi, analisti i zhvillimeve politike. Mirëmbrëma Çupi. Mirëmbrëma, faleminderit. Besoj që ndoqë zhvillimet nga Komisioni i Ligjeve, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike kanë dakordsi për sa i përket modelit të listave që do të përdorin në zgjedhjet e ardhshme dhe kanë rënë dakord me formulën 1/3 e listave e mbyllur, pra në dorë të kryetarit praktikisht, dhe pjesa tjetër 2/3 e listave e hapur. Duaj një koment të parë për sa i përket kësaj formule si është. Së pari besoj se duhet të thënë një gjë që po funksionon, si thua, është një lloj bashkëpunimi, një lloj parlamentarizmi dhe kjo është e rëndësishme. Sa i përket raporteve që me listat e hapur dhe me listat e mbyllura, për të thënë vërtetën është një kauzës që nuk qon askund. Po e bëjnë si mit, listë e hapur ose listë e mbyllur. Të thuash, të kërkosh me pa tjetër, vetëm listat e hapur është thjesht populizëm. Dhe të ndërtosh listën e hapur thjesht për arsyet të politikës tënë dhe brënda për brënda dhe grupimit politik që ke, është përsëri një gjë që nuk qënë kun gjë. Problemi i ligjeve dhe problemi i ligjet elektoral është problem që tek ne është këthyrë në legjendë dhe OSBE-ja, organizatat që meren me këtë gjë, e kanë shumë të fiksuar këtë gjë që çdo zgjedhje, në çdo fushat zgjedhore, me pa tjetër do krijohet një histori, një traumë e madhe, nëse do ketë ligje elektorale, ose do ketë ligje elektorale, si do jenë listat dhe si nuk do t'jenë listat. Si do qoftë, është një zhvillim, është një gjë për të thënë që u mbarua kjo gjë. Po, ka një këngë në juglindin e Shqipërisë dhe thuhet, Selanike ta të pjesë i shka qenë do t'jetë. Dhe me thënë, kjo gjë do të shkoje, do t'jetë ashtu si shka qenë në zjedhe. Nuk është kjo problemi zjedheve. Problemi zjedheve dhe është tek kualiteti i njerëzve. Dhe kualitetin e përfajsuzve nuk mund t'a zjedhe, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë botën, nuk mund t'a zjedhe thjesht lagja, thjesht kolektivi, thjesht është një populizëm i madh. Po, ndërko, ato që kanë reaguar janë partitë vogla kryesisht. Dashej edhe një herë ditën e sotme, kreu i LSZK-s i kërkoj deputetëve të opozitës që të mos e votojnë, pra të mos bjenë dakord me këto ndryshime të ligjit të zjedhor, të mos pranojnë këtë formulë, pra 1/3 e listës e mbyllur dhe pjesa tjetër e hapur, dhe tha që asnjë përveç Partisë Socialiste nuk përfiton nga kjo formulë. Madje partitë vogla jo, po asë Partia Demokratike. Gjithmonë të vegjlit tentojnë të kapën tek një defekt. Dhe derisa i kuptojnë se nuk mund të mbi bazën atyre rregullave që përgjithsisht janë të mirë pranuara prej shumicës, tentojnë të gjejnë një mënyrë tjetër dhe sikur të humbas në fund të fundit një shpresë se mund të fitojë. Që do të thotë se nëse shkojnë në popull, praktikisht Dashi është një njerëz me një mesatare të lavdrueshme tek njerëzit. Dhe me ndonë se duke dalë në qytetarët i Tiranës, me ata miqë që ka, do fitoj bëjtë të putet. Po pikërisht, se cili luftën për mandatin e ti. Dhe me thënë, të vetëmit që mendojnë pak më larkë se sa mandati, mund të jenë disa vëzhgus ose disa idealist që rrinë jashtë partive. Nërsa njerëzit bërënda partis, gjithmonë mendojnë për rreshtimin e tyre. Kur janë rreshtuar dhe çfarë numri kanë rreshtë. Kështu që këto janë të gjitha njerëzore, sigurisht janë njerëzore, por nuk mund t'imponosh problemet e tua, nuk mund t'ja imponosh të tërës. Dhe me thënë, nuk mund t'ket listat hapura, nuk ka në bot listat tërsisht hapura. Do të thotë që një thes i shpartaluar, aqë më shumë në këto situata, në situata shumë vigilente, si thosh për shumë probleme, me një situatë botërore boltë, të acaruar dhe ndërko me sot e me nesër, dhe tani pushtetin që ndërton ti, do të ndërtosh mbi bazën e një thesit hedhur në rrugë dhe nuk i dihet se çfarë ka brënda. Partit politike nuk prezumohen si djaj. Partit politike prezumohen si partit përgjeshme. Kryetari partisë është i përgjeshme, se në fundit është kandidat për kryeministër. Të tjerët janë të përgjeshme. Ashtu është ndërtuar demokracia. Dhe më e besueshmja në e tërë këtë grumbull është partia politike që shkon në zgjedhje. Nuk mund të jetë një tuf njerëzish
pavarësisht se këta këtu thuhet demokraci, por kjo është ajo demokracia që është te ligjeve dhe te normave për cilat kurse si askush nuk mund të thotë se nuk e duan për arsye se humbet pikë, por sepse nuk thotë dot të vërtetën, ndërkohë e vërteta është kjo që gjithkohës partitë politike mbajnë përgjegjësi për atë që zgjedhin. Çupi, kemi një palëzgjedhje, janë në datën 4 gusht, pra pas një javë e pak. Partia Demokratike me Petro Gjikurin si kandidat ka edhe 10 parti të tjera të vogla të cilat janë regjistruar në të njëjtin koalicion. U regjistruan ditën e dieshme, ndërsa Partia Socialiste, siç e dim, shkon në këto zgjedhje me kandidatin e saj me Vangel Tavon. Nga ky proces zgjedhor çfarë pret dhe më saktë nga Partia Demokratike që tashmë është e Sali Berishës çfarë pret? Ka disa elementë në këtë lloj fenomeni që është janë zgjedhjet në e para se fenomeni i 14 majt të vitit kaluar vazhdon të ekzistoj, që do të thotë se Partia Demokratike vazhdon të metet peng e përkdheljeve të Greqis ndaj udhëheqësve të Partisë Demokratike sa ishin në pushtet për disa favore si që ishte deti, si që ishte peshkëpia, si që ishin problemet e tjera me minoritetin e tjera e tjera. Pa dyshim që është e ndërgjeshme Partia Demokratike ose si leadershipi i Partisë Demokratike se po i bën një dëm patjetër, një dëm adhellët me duke futur hundët në shitblerjen e copave tokës të Shqipërisë për arsye politike me Greqinë. Ky fenomen vazhdon të mbetet po aq sa që ishte në kohën e Belerit. Ka një problem tjetër që Partia Socialiste ka zgjedhur një deputet, një antar të që fillimisht ishte antar i Partisë Socialiste dhe deputeti i Partisë Socialiste. Vangel Tavo është një aktivist shumë i hershëm dhe shumë rezistent i Partisë Demokratike, rezistent kuptimin e maturisë. Dhe është një garant për zbatimin e politikave të reja në atë zonë. E treta është një problem i madh se çfarë është themelori në këtë çështje dhe pse kërcet puna në Himar, është se ka dalë nga boshti si bosht politik. Do të thonë në këtë mes ka hyrë Greqia me Shqipërinë. Dhe nuk janë partitë politike. Partitë politike kanë shumë pak rol në krahasim me atë që çfarë bën Greqia ndaj Shqipërisë. Greqia ka shkuar tek ato historitë e vjetra me Mavin, historitë e vjetra me Galeiden, me historitë e vjetra me Vorioj Pirin, dhe që e qojnë punën drejt të teritorit e Shqipërisë. Kjo në këtë mënyrë është, aje që farë përshikohet, është se ka dalë nga politika dhe ka dalë nga demokracia që është ja. Të njëjta situata, dhe më dhënë, Balkan për përsëritin edhe në deriun tonë. Dhe më dhënë, probleme herojsh. Në Kosovë është ngritur një mit midis Kosovës dhe Serbisë, i cili është një djalë simpatizant i UÇK-së, i cili është vrarë në Serbisë. Atje po luftohet kush është heroj. Siç luftohet në jug, cili është heroj? Është Beleri apo është Vangel Tavo? Partia Socialiste në këtë rast në mënyrë shumë prej, si më thënë, shumë të përgjegjshme, si që shikoj, ka zgjedhur një minoritar, edhe pse shumica nuk janë minoritar, por po zgjedh rrugën për të krijuar sa më pak konflikt me Greqinë. Do të thënë, e tëra për fat keq, edhe pse jemi në këtë shekull shumë të përparuar, e tëra në zgjedhjet lokale të një zone, ndërhyn shteti, do më thënë, bëhet luft midis shtetesh. Dhe kjo është një zakon balkanik, i cilis nuk pas ka hequr dorë akoma. Ose Greqia tani po lufton politikisht, po lufton për t'i bërë presion në Europës. Do më thënë, praktikisht ka nisur historit me Parlamentin Europian për të marrë sa më shumë poste në Parlamentin Europian. Dhe me siguri edhe këtë rast me Belerin ose me Himarën, dhe konfliktin me Shqipërinë do ta përdorë për të bërë sa më shumë presion në Europë. Mirë, çupi, dua të mbaj edhe për një argument tjetër, por kemi më parë një ndërprerje shumë të shkurtër dhe rikthehemi.
Ne jemi rikëtërë në studio, jam sërish në zotin Frok Çupi, duat ndalim dhe në një argument të fundit, a i që ka të bëjmë me mandatin e ministrës Olta Gjatshka. Partia Socialiste vion që të refuzoj gjukatën kushtetuese, por mandatin e deputetes Gjatshkës, Bledi Quqi thot se kushtetuesja nuk kryon normat e reja juridike, ndaj edhe deputetet janë të lirë të, të votojnë si të duan. Me gjitha të, në një konferencë mbajtur me gazetarët më herë ditën e sotme, kreu i grupit socialist deklaroj se për Gjatshkën nuk ka një vendim politik dhe se janë në pritje të opinionit të Komisionit të Venecias. Gjykata kushtetuese nuk krijon norma të reja juridike, e aq më tepër të krijoj normë të re kushtetuese. Me këtë argument, kryetari i grupit parlamentar të mazhorancës njoftoi se Partia Socialiste nuk do të dërgoj për interpretim mandatin e deputetes Olta Gjatshka në këtë gjykat. Duke cituar nenin 73 të kushtetutës, Bledi Çuçi theksoj se deputetet janë të lirë për të votuar, pro apo kunder dërgimit të mandatit, për të cilën socialistët do të presin opinionin e Komisionit të Venecias. Është një nen që nuk është interpretuar nga gjykata kushtetuese. Megjithatë, sipas Çuçit, për Olta Gjatshkën nuk ka një vendim politik. Ta thot Komisioni Venecias, po, gjykata kushtetuese ka drejt të urdhërojë një deputet të votojë në mënyrë të caktuar. Okej. Okay. Pra se duhet ta marrim dhe derisa kushtetuta mua më thot se nuk ka asnjë interpretim kur kushtetuta thot nuk mban përgjegjësi për votën, nuk mban përgjegjësi për votën, thot kushtetuta. E thot shumë qartë. Ke pavarësi për votën, e thot shumë qartë se ky është themeli i demokracisë. Po shkatrum këtë, kemi shkatrur demokracinë, e kemi deformuar demokracinë. Socialistët marrin këtë vendim pas thirrjes së gjykatës kushtetuese se mandati i ish ministres së mbrojtjes duhet të shqyrtohet pavonesa. Dhe si pasaj, deputetët janë të detyruar që ta dërgojnë ato sa më shpejt. Jam i pavarur, do votoj si të mandoj mendja mua. Ma lejon kushtetuta. Kjo ishte ajo se çfarë ka vendosur grupi Partisë Socialiste, grupi parlamentar përsa i përket mandatit të deputetes, ministrës Olta Gjatshka. Pse nuk e çojnë gjykatë kushtetuese Gjatshka? Shiko, Partia Socialiste me këtë rast jam i sigurt që është ndërgjegjshme me vetë, ka një ndërgjegjje juridike të zhvilluar pa dyshim, dhe me këtë rast po riskon. Po riskon autoritet, po riskon në raport me ligjin dhe në raport me institucionet ligjore, po riskon në raport me institucionet ndërkombëtare, se në fund-fundit kjo gjë mbetet si një lajm. Me gjithë atës, me sa ledzoj unë, Partia Socialiste është detyruar të bëjë këtë gjënë e detyruar prej brenda vetës, sepse Partia Socialiste ka dëshmuar elegancë të madhe në raport me ligjin, ka dëshmuar se po. Njerëzit që brenda saj shkelin ligjin, i ka lënë të gjithë të lirë të shkojnë para drejtësisë, po. Shkojnë para drejtësisë e tjere tjere, por kjo është ledzuar si një dopsi e Partia Socialiste që i lëshon njerëzit e vetë. Aqë më shumë në shoqëri të egër, në një shoqëri të egër politike, nga e cila vim, kur dikur kjo zgjidhej me armë, dhe më thëmë qeveria e zgjidhej me armë me kundërshtartë, e zgjidhej me forcë, e zgjidhej me terror. Kështu që jemi në këto situatë dhe si duket, kjo është një hargjim kohë, si thonë, çfarë të bëjmë kur s'kemi që bëjmë. Dhe më thëmë, sa ko që s'kemi që bëjmë, se nuk e ndalojmë do të gjukatën kushtetuse që të vendosë mbi mandatin e një deputete, atëherë do bëjmë disa manovra, do të themi që nuk duam të ndodhe tjerë e tjerë. Por që të kërkohet gjykata kushtetuese, të kërkosh gjykatës kushtetuese Komisionin e Venecias, është njësoj që të kërkosh gjykatës kushtetuese gjykatën kushtetuese. Komisionin e Venecias, i cili është Komisioni për Demokraci i Europës Jugëlindore, është një institucion i demokracisë i cili edhe sikur të mbaj anë dhe sikur të mos mbaj anë, është gjithmonë në raport të drejtë për drejtë me gjykatën kushtetuese. Do më thënë, jo thjesht si komision, por e drejta, ligji, nuk mund ta mposhtë gjykatën kushtetuese në raport me të drejtën e një deputeti në parlament. Aq më shumë që tani është shumë vonë, aq më shumë që gjykata kushtetuese e shprehu. Dhe aqë më tepër që në gjykata kushtetuese nuk mund të rëzoj autoritetin e vetë, sigurisht që ka të drejtë, po sepse ka thënë që ka të drejtë, gjykata kushtetuese ka të drejtë dhe kur nuk ka të drejtë, por problemi është se kjo është një hargjim kohë i kotë, është shumë vonë,
dhe padyshim që do shtyhet edhe sa ditë, po sidoqoftë do të vendosë gjykata kushtetuese. Çupi, faleminderit që ishe me mua në studio. Faleminderit dhe juve.